Temperaturat e larta dhe numri i madh i mosafirëve të cilët kanë sjellur si destinacion pushimi Ulqinin, kryesisht në këtë periudhë kohore, aludon në atë që sezoni turistik 2021 do të jetë një freski për turizmin dhe ekonominë e Ulqinit. Na rezulton se me të vërtetë në qershor kemi një frekuencë të mirë. Të dhënat që na vijnë nga pika kufitare e Sukobinës me Muriçanin, na bajnë të ditur se edhe krahasuar me vitin 2019, më tepër ka kalimtar. Çka do të thotë kjo? A reflektohet dhe a rezulton edhe me numrin e atyre që janë të adresuar qytetin e Ulqinit, apo atë me cilën unë do të flas edhe më vonë, ku do doja një sensibilizim dhe një apel të qytetarët e Ulqinit për diçka që i pret dhe na pret. Pra, rezulton që ka numër më të madh të atyre që kanë hyrë në Ulqin, edhe krahasuar në këto 14 ditë pra maj dhe ditë që i pari qershorit, krahasuar edhe me vitin 2019. Ju ndoshta keni marrë edhe një informacion që ka dalë nga Organizata Nacionale Turistike e Malit të Zi, ku në bazë të dhënave të fundit me atë me cilët janë për të lajmëruarit, pra, rezulton që Ulqini është qyteti më i frekuentuar apo më i vizituar në këtë sezon apo në këtë maj qershor. Unë apeloj të qytetarët, ne me të vërtet jemi të treguar koreksin maksimale me ta, kena bada sensibilizimin qoftë edhe mediatik, në për portalet edhe t'juja, në për mediat edhe të televizionit të huta, edhe të malit zi, por edhe në billboardat në qytet, ne kemi qitë këte pamflet, e cila thot, ju lutemi lajmëroni turistin. Këte vit e kemi edhe një obligim shtes, ju e dini që edhe me liq, ashtë regulluar që radhansi lajmëron turistin, dhe jo se turistin duhet maltretu të mu 5-6 orë të vetët ditës që i ka rezervuar për të kalu në qytetin tonë. Por, pse kena një arsyma atje për si vjetë të krymë të detyrim? Edhe për faktin se jena ala, do të thoja, dhe për fatë të mirë, ndoshta është e harruar në situatën pandemike të Covidit, për sigurin e çdo mosafiri që vjen në shtëpinë tonë, por edhe për sigurin e familjes tonë. E dyta edhe për sigurin dhe evidencën për ditur kush qëndron në shtëpia tona. Ju dini dhe për fatkeqësi edhe në qytetin tonë ka ndodhur gjëra që nuk kanë qenë dikur të regjistruara dhe për këtë fakt unë i thash qytetarët e Ulqinit, bashkëvendasit e mi, që të regjistrojnë dhe të lajmërojnë sa më tepër turist për pas evidencën se kush banon në shtëpia tona. Aq më tepër kur e dini që rekomandimi nga institucionet shtetësore vjen për turistat që do t'i mulohet çdo harxhim në raste se ata sëmuan apo infektuan gjatë qëndrimit në Ulqin. Por e njëjtë gjë nuk vlen për ata që nuk janë të regjistruar. Duke marrë evidencën e mirë, duke ditë kush banon në shtëpia tona, një herët edhe ne kena, domethënë, punë të qëndrueshme si organizatë turistike. Ne me të vërtetë jemi të gëzuar për maj qershorin, lutem Zotin dhe uroj që të kemi një sezon të marë korrikusht, por ne veç tani kena fillu të hartom idejën se si do dalim për të ba marketingun e qytetit për sezonin 2021. Dhe falë këti aktiviteti, atë që thamë edhe në hyrje, besoj se kontributin e mire kemi edhe ne për këte numër të turistëve që tashma është regjistruar për qytetin tonë. Ju e dini që Zotin i ka da pra institucionet kanë kompetencët e veta, ne nuk kemi përgjegjës për këtë që thatë ju, sa do t'jemi rigoros, janë inspekcionet, janë organet tjera kompetente që do t'meren me këtë punë, por në di që qytetari Ulqinak duke vlerësu shëndetin e musafirit, duke rujt familjen e vetë nga smunjet, duke pas sigurin e qytetit dhe të vetën, sigurisht sa herë do t'ket një motiv shtes që zdo musafir të lejmruat, aq ma tepër më lejonit thëmë që falë një vendimit ka hershën të kuvendit Ulqinit, ne në Ulqin kemi 50% në obligimeve për këte. Janë vetëm 0,70 euro apo 70 cent për një musafir. Dhe për mu ma reale është të kryet kjo obligim, se sa qira dhansi të rinë me brenda, me frik, apo vjen një inspekcion, apo i smuat dikush, letë kalkulojnë sida që dojnë e mirat mirës dhe kështu si pëthamon. Unë thash që qëndrimi i jonë një janar në prill në Kosovë dhe në Macedoninë e Veriut, keqim gëzon fakti dhe do të thoja mashtë realizu
ideja e vendosje për të nisur edhe në lockdown në Maqedoninë e Veriut. Kemi pas një shkutje 10 vjeçare, ku numri i turisteve nga Maqedonia e Veriut ka qenë në shkallën 0. Dhe mund të regjistroni në levizje në qytet, që kemi një numër shumë të madh, pa dhe me evidencë që e kemi ne, që në ankthy mosafirët nga Maqedonia e Veriut. Por, asgjë e qendrimit ton atje, asgjë e punës ton tu, asgjë e punës, asnjë hotelieri, asnjë plazhisti nuk do të reflektonte dhe nuk do të ishte prezent të çdo mosafir pa prezencën e medjeve. Edhe këtu përfitoj nga rasti edhe një herë të falënderoj ju lokalet, por mbi gjitha mediet e Kosovës, Maqedonisë Veriut, të Bosnjës dhe të Serbisë, edhe të Shqipërisë, por në veçanti aty në Kosovës dhe të Maqedonisë Veriut, të cilët ulqinin e kanë pas në fokus të interesit dhe për çdo ditë ulqini është prezent në mediat e Kosovës. Pra një falënderim me gojë plot, falënderit Kosovën përgjithësi e sidomos medjave të Kosovës, sepse i gjithë ky numër që rezulton tashmë pozitiv është edhe fal tyre. Gati që harrova të përmendin dy aktivitete shumë kulmore, mbi gjitha është ky që për herë të parë ndodh në qytetin tonë dhe unë jam i sigurt që do të vazhdojnë të jetë tradicional. Është bish soccer për gazetarët sportiv, ku kanë qenë prezent jo për të lujt, jo për të shiju shije në detit dhe rani në ulqinit, por me kamerat e tyre, jo ma pak se 110 gazetarë, nga shumë shtëpia mediatike, kanë përqenë mesaje shumë ekstra pozitive për qytetin tonë. E në veçanti, kur dalova këtu Kosovën, përsa i përket gazetarëve sportiv, të do të veçoja edhe atë të Bosnjë e Cegovinës, të cilët në përmes portaleve të tyre, në përmes përshkrimeve për qytetin e ulqinit, me të vërtet kanë përshkru këte destinacion si një perlë dhe një e veçantë për të bërë pushimet në një adresë si kur është ulqini. Tjetër, në muret e kalas të vjetër të ulqinit, për 4 vit me radhë dhe i 18 edicion i radhës, janë majtë klipet e muzikës shqiptare, dhe jo vetëm, për kanë marë pjesë edhe të marit zi të Maqedonisë dhe të Greqisë, dhe nuk ka më mirë se sa në një qytet, në këtë rast në qytetin tonë, performojnë këngëtarët më të njohur të muzikës shqiptare, të cilët jo se vetëm janë transmetuar direkt nga tre televizive, dhe me thamë programe televizive satelitore, por merren në mend çdo cili i tyre me famën e vet, me emrin e vet, sa fansa, sa rrjetet e tyre sociale kanë përshkru ambientin e qytetit të ulqinit dhe sa afavoshme është kjo për qytetin tonë. Pra e qyri shumë të vleshme. Aja që kanë apret, janë aktivitetet tjera kulmore, ne si vjetë kemi detlindjen, dhe to janë gjuhën popullore të 20 panajirit të librit, pra që kalun shumë shpejt e vitit 2000, vërtet jemi vitit 21, por vjetë nuk është majtë për arsye të pandemisë, dhe shënon vitin jubilar të panajirit. Ne jemi duke përgatitur për organizatë turistike, është organizator dhe bars kryesor i manifestimit. Ne në bashkëpunim me shoqatën e botuesve shqiptar, jemi duke përgatitur edhe filmin dokumentar i cili do të bëjë një përfshirje të gjithë edicioneve. Jemi të mendimit dhe propozimi është i imi që doshta të ftohen gjithë presidentët që kanë marrë pjesë në hapin e tyne, ish ministrat, gjithë emrat e njohur të letrës së shkruar, për fatkeqësi disa prej tyre edhe nuk jetojnë, por do t'i kujtojmë. Pra fund korriku dhe fillim gushtit do të shënojnë datëlindjen 20 të panajirit të librit. Me gjysmë korriku hapet skena verore e ulqinit e cila 30 ditë pa përkon me aktivitetet të ndryshme kulturore dhe për mu kjo është një mozaik i mirë i gëshetimit të ofertës turistike. Se pajtohemi me faktin që tashma nuk keni dhe nuk ka në ulqin vetëm turist për ardhë për të djegur në plazhët tona, thamë gjuhën kështu klasike e popullore, por me këte ka dhe një ofertë të jetës kulturore, të arktimit, ju e dini që Ulqini vite ma heret ka marë epitetin qytetit të rinisë, mbi gjitha qytetit të sigurisë, por unë jam i sigurt se duke pas një stabilitet përsa i përket Covidit, shpejt do dalim me rekomandimet të reja, ne kemi ba një kërkes si organizatë turistike që ndoshta shpejt të bëhet një liberalizim apo një lirim shtesë, që ndoshta në lokalet muzika të shtohet edhe për një orë, pra deri diku ka orat 12 apo pse jo 01 mas mesnatë. Dhe normalisht e dini që mund të qarkullon 24 orë të lirë, që për shtetet që i kemi në kojshi sot për sot kërë situatë nuk është e tilë, pra ka disa favore për ulqinin.
Në këtë drejtim, mendoj se çdo gjë ka fillu mirë, na mbetet ne si Ulqinak të jemi stabil, të jemi me kam tok. Kjo lëvizje e mire e musafirve mos na luhas në atë që kemi premtu se do të jemi edhe konkurus me çmime, sepse ka njerë dim, kur kena musafir fillon bam luhat e çmimesh dhe nëse diçka është 5 euro, diku me herë të korriku më rinë këtë 8 euroshi, dhe nëse një musafiri ta fal një herë, goditje në apret vitin tjetër. Pra të jemi të fjallës, kemi premtu në Kosovë disa herë kur kemi qenë, pra dhe me kryetarin Dabovic kur kemi qenë atje dhe afaristat e Ulqinit, me datën 26 maj, po shumë i sakt jam, me datën 26, kemi thënë se kemi bazë britje çmimesh, jemi konkurent krahasuar edhe me shtetin anë Shqipërinë, dhe se çmimet nuk do të jenë të luhatshme. Ju e dini që është regjistruar kja me kamerat e televizioneve të Kosovës, kemi qenë edhe në Kosovë, Maqedoni, por edhe para medjeve të Bosnës dhe Serbisë, kemi thënë që do të jemi konkurus me çmimet, dhe ma mirë është në start të kemi çmimin 8, se prej 5 të kalom në 8. Ulqini është i njohtur si destinacion ku këtu pushimet i kanë kry e gjithë bota. Nuk ka pas, nëse vjet me flamur që nuk ka ardhë në qytetin e Ulqinit. Për fatë mirë, ka një liberalizim edhe për Evropën perëndimore dhe atë lindore, ka musafir, unë normalisht jam korrent të ngjarjes, sepse edhe puna që i bëj për dhe më intereson si qytetari i Ulqinit, për fatë mirë, dijen gjuhë të huja në shëtitoret tona, në ambientet e hoteleve, unë i vizitoj qoftë Trantin, qoftë Karizmen apo Azull, e cila sot ka një emër tjetër, por edhe të tjere të plazhët tona, për fatë mirë kemi turist nga shumë destinacione, shumë ka Bosnjak, edhe nga Serbia, por me këte që thoni ju, unë nuk do të japë vetit komoditet, do të thëmë që këtë do tjetë së gjërë maramense, sepse e dim që vjen nga një pas epidemiologike, asë nuk du të japë cifra, a do t'jemi me 70% si në 9 metrët, a do t'jetë me 110%, por me atë që ka njës mirë, letjemi na me kam top, të punom të mam intensitetin e standardeve, mos pluhasi me çmime, sepse për një sekund, musafirit nërmë. Ky lajmi shpejti, qëli e përqimi edhe ju medjet, por edhe rjetet sociale, bartet për një sekund, dhe unë e di që musafiri është delikat ke luhatja e çmimeve. Në arhivin time, kam një letër e cila ka datën 5/7/2005, me cilën letër unë atëherë si ministër në qeverinë e Malit Zi, i drejtohem ish kryeministit Gjukanovic dhe e lajmëroj për gjitha problemet që mund të ngarkojnë turistin për të ardhur në qytetin e Ulqinit dhe në Malit Zi. Një prej tyre ka qenë edhe heqja apo obligimi i pagesës sigurimeve për makinat që vijnë nga Kosova. Por kjo një të gjë vlen edhe për ne, nuk është se paguajmë vetëm ata. Edhe ne kur shkojmë atje paguajmë 15 euro. Për sa i përket musafirëve që vijnë nga Kosova, jo kostoja, por mbi gjitha pritja në këto temperatura të larta ka qenë një ngarkesë shtesë. Dhe për fat të mirë, çdo fillim që ka mbarimin, ashtu si shtatë edhe ju e dini që në qendrimin tem në prill e kam riaktivizuar idenë për të punuar në eliminimin e saj, dhe unë jam shumë i gëzuar që këtë do ndodhë pra në fund javë, konkretisht edhe me datat jemi sigur të apo s'po dalim sat, e dim edhe orën dhe këtë do tjetë, pra është mirë që diçka atit pa eliminuat dhe kjo është një favor për turistët e Kosovës, një lajmi mirë, sepse kemi eliminu 3 gjana që ata i ka brengosh në kofi. Mund vjet me fmit e moshës në 18 vjetë me çdo dokument që ka fotografi, nuk është të thanë në tjetë letër njëftim apo pasaport, dhe se policia në kërkes dhe rekomendime tona do të fillojnë apo ka fillu të bajnë kontrol vetëm të një drejtimit. Pra në hyrje organet kompetentet Malit Zi, në dalje ato shqiptare, dhe sigurisht do të zbutet apo do të ullet pritja në pikën kompjutare në Sigovinë.